disa herë. Çfarë po ndodh me këtë drejtësinë që gjoja e reformuar, që gjoja po dele suksesshme, sepse pas ka arrestuar X-in, Y-in, Beqen në fund. Për çfarë u arrestu Beqja? Beqja që akuzohet ka disa padije aty për miliona e miliona euro që na vjedhën ne shqiptarëve, është arrestuar për disa mira euro që i ka vjedhur Bashkimit Evropian. I vetmi element këtu që është, doan nuk di si ta quaj, është që imagjinoni çfarë lloj mostash janë këta. Ky njeriu që është nën akuzë, ka disa çështje të hapura, është nën vëzhgim etj etj. Shkon e mbrohet drejtor dhe ky vjedh prapë. Ky vjedh prapë duke qenë nën këtë situatë, dhe ç'a bën? Vjedh dhe çon në restorantin e tij. E kuptoni me ç'a kemi të bëjmë? Prandaj ta thash pak më parë. Sikur vetëm tek akuzat që ju kanë ngritur i detyruar SPAK-u, se nuk mund të mbyllë syt. Po pse e akuzoi un SPAK-un dhe jo vetëm un? Sepse në një farë mënyrë i bën alibi këtyre. Një njerëz që ka vjedhur miliona dhe ti akuzon për disa mira dhe akuzon për gjizën e restorantit vet. Kjo është alibi. Gjithë të tjerë që i kanë dhënë akuzë dhe shpërdorim detyre, ndërkohë që janë akuzat mal për ta, është alibi për ta. Pjesa tjetër i shërben Edi Ramës për propagandë, për të thënë që ja, unë po i dënoj, se e kanë thënë mbas edhe këtu dhe e tjetër. Kjo është politika që ndiqte Enver Hoxha. Isoj, se Rama bën sikur është original, për gjitha i ka të kopjume. Edhe gjendë më elementare të vetën e ka kopje. Enveri çfarë bënte? U prish me Jugosllavin. Rasi një grup armisor brenda, ju tha shqiptarve, s'kisha faj unë, këta ishin, që na e bën këtë punë me Jugosllavët. U prish me Rusin, njëjtën gjë, futi i grup brenda. U shkatru ekonomia, u rënu ekonomia, futi i grupin e ekonomisë brenda, tha, këta tha e kanë shkatru. Unë jam i pastër, ky që nuk linte mizat, qarkullon dhe pa e marrë vesh, ky nuk dinte, këta ishin sabotatorët. Njëjtën gjë po bën Rama. Këtu korrupsioni ka vajt aty Guzman më, vjedhja, dhuna, poshtrimi, dhe qa bën kjo? Fut me një nga këta viktimat, me marveshje gjithmonë, me marveshje, dhe kam thënë dhe stërthënë dhe do të them, se vërtetohet për ditë, ju thot, ikni bën një 6 muaj burg aty, ta mbyllim të çështje, pasaj dilni një gzoni milionat që keni vjedhur. Kjo është marveshje. Po hapët goj për muaj, thot, se gjithë me Ramën kam vjedhë, prandaj shkojnë për akuzat që sharake pastaj aty. Po apet goj për mu, ju kalba nga 20 vjetë, thot, i vetëmi që iku, edhe a i zgudzonë, edhe a metaj, që nuk e pranoj këtë marveshje, iku, edhe a i nuk gudzonë të flasë më shumë sa a i sa ka folur. Sëpse ka a i bol për të folur. Po, thot, që më duhet? Zotë Paloka, për te Ilir Beqja, SPAK-u ka bërë diçka të mirë dhe tani, ka lëvizur diçka të SPAK-u, sepse qytetarë, po e pra, qytetarë, ta kapim pak edhe më në plan më gjërë, qytetarët e mbështesin SPAK-un, opozita një piesë e saj e anat e mon, një piesë e mbështet, të pyetur me rastin e Beqjes të gjithë deputetet e seancës plenare, kur zhvillua seanca e fundit, sonin drejtësin, të lëmë drejtësin të flasë, të majtët. Të majtët, të majtët. Vetëm braqë u shprej që të shohi njerë, SPAK-u tha dhe djathas, ta ju vetëm majtas. Ka të nditur SPAK-u, majtas, djathas? Kutë shohi SPAK-u, djathas? Ja pra, ka marë pas një arsye, pas një akuz, pas një fakt, dhe mban mbyllur liderin e opozitës. Qa duhet bëjt? Gjithë këta, sigur SPAK-u të ishte marë me drejt, do më në, jo ashtu si që thash. Se thash, kjo i merë, këta kanë bërë vrasje, kjo i merë dhe i dënon pëse kanë, s'kan kaluar këtë vijat e barda. Këtë për bënë SPAK-u me këta. Pra, praktikisht, për ju jep alibi për krimet. Pra, ju shihni një SPAK të kapur të gjithë prokurorët e SPAK-ut nuk po e bëjnë punën e tyre? Po, nuk ka rëndësi gjithë, apo jo. Ata që po veprojnë, kështu po veprojnë. E më janë në shëmbull konkret, që të të themun? Ai, Veliaj, është i akuzuar për incineratorin, është i zhytur. Vazhdojnë brellë. Në Berisha mbaqë, mbas 12 vjetës, ta zemë sigur do kishte në një akuzë për Berishën. Mbas 12 vjetës në opozitë, mbaqë në arrest, dhe një nga arsyet pëse mbaqë në arrest, ose meren masa arresti për ata që janë në akuzë, është se mund prishin prova, mund dikojnë për
në çështje të tjera të tjera. Pra Berisha, mas 12 vjetës, bëhet në arrest si mos ndikoj tek provat dhe mos prishi çështjen. Ky zotëria është në kryet